Donin edhe këngëtar trupat aty brënda, po si ju mungojnë serenatat. Mbushni zorën aty, bini qylit e në rregull jeni. Ka qenë një status nga Mevlan Shaba ditën në sutme duke ironizuar banorët e Big Brother VIP Albania. Por, ndim të themi se shumë fansa të Mevlanit kanë dashur që ai të ishte pjesë e shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Por duke qenë se ai nuk u bë pjesë e kësaj shtëpie, atëherë të gjithë menduan se diçka ka ndodhur dhe Mevlani nuk e mori një ftesë të tillë. Por nuk dim se si qëndroi e vërteta, por nëse Mevlani do të ishte bërë pjesë e Big Brother VIP Albania, mund të themi pa diskutim që do të kishte bërë edhe një tjetër ndryshim në jetën e tij dhe një tjetër CV të pasur. Por ndër të tjera, Mevlani do të ishte edhe një vlerë për këtë Big Brother, pasi ai është shumë i kulturuar me vajzët dhe nuk krijon debate në përgjithësi me banorët.